Mbrëmën të ndëruar të rishikues, juroj mirëseardhje në minutat e emisionit Dyra, një emision i cili evokon të gjitha vlerat e qytetit të Durrësit dhe jo vetëm, duke u referuar këtu aspektit arkeologjik, historik, bregdetar të turizmit, por edhe të vlerave të personazheve shumë të mëdhej që mbart në vetvete e qytetit të Durrësit. Kam kënaqësinë që mbrëmjen e sotme t'i referohemi pikërisht asaj teme të mpret e cila zihen këto ditë në të gjitha qarqet, si familjare, shoqërore, ashtu edhe politike. Do të flasim pikërisht për arkeologjinë e Durrësit, çfarë po ndodh me të. Në fakt është një pasuri e rrallë, e cila mund të krahasohet edhe me atë epokë që ka në lashtësinë e vendeve europiane, por që në Durrës fatkeqësisht po varroset. Dikur poeti romak Catullus e ka quajtur Durrësin taverna Adriatikut, por sot në të gjitha këto qarqe që përmendëm më lart, Durrësi cilësohet si arena e betonit. Kam nderin dhe kënaqësinë që në mbrëmjen e sotme temën e arkeologjisë ta prekim, ta diskutojmë dhe ta debatojmë, pse jo, me tre personazh të shjuar të qytetit të Durrësit, vlera të këtij qyteti. Është zoti Bashkim Kadiu, kryetari i shoqatës së mbrojtjes së vlerave të qytetit të Durrësit, më mbrëmën zoti Kadiu. Kënaqësi të kemi në studio. Është me ne gjithashtu zoti Arçile Gorea, antar i kësaj shoqate. Përshëndetje, mirë se keni ardhur zoti Gorea. Faleminderit. Dhe Lambi Kallço gjithashtu, gazetari shuar i qytetit të Durrësit. Mirëmbrëma zoti Kallço. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zoti Kadiu, do doja që këtë bisedë anisnim bashkë me ju. A ju rezulton se zbulimet e fundit arkeologjike, të paktën vitet e fundit në qytetin e Durrësit, po ndodhin me anë të një mjeti funksioni të cilit është shkatrues, siç është ekskavatori, ndërkohë që profesioni i arkeologut nuk po shihet në asnjë moment. Si mendoni? Sipari falenderoj televizion Adrian për ftesën në lidhje me këto shqetësime mbar qytetare të kohës fundit që po ndodhin në qytetin që po shkatarrohet dita ditës dhe po gëroposet një histori e veçantë. Është më së vërtetë që sidomos këto vitet e fundit është përdor një makineri e fuqishme, shkatarruse, për të gërmu dhe për të betonizu Durrësin. Dikur arkeologët tonë të famshëm, duke filluar që nga koha e të ndjejë Vangel Toçit me të vllan Ilijen, e duke arrit deri në çiftin Idri e Tutje, kanë përdor dikur mjetet më të lehta për gërmimin dhe sistemimin e arkeologjisë që gjindeshën nën tokë për të mos dëmtu asë edhe një gjallë më të vogël. Kurse sot ndodhe kundërta, ekskavatoristi Vangjush Dako, me markën e tij të fundit Dum-Dum, më falni për shprehjen, sepse ai meriton edhe më shumë se kaq, jo vetëm që e shkatarroi Durrësin, jo vetëm që i vuni betonin sipër historiku të Durrësit, por arriti deri aty sa edhe qytetarin dursake, qytetarët autokton dursak, intelektualet dursak, të profesioneve të ndryshme, të mos të ketë fare jo vetëm në konsiderat, por të mos të di fare nëse kanë apo s'kanë të drejtë ato të vendosin mbi të ardhmen e këtij qyteti. Ati mund t'i themi vetëm kaq që e ka dhe nga edukata, e ka dhe nga kultura, pamërsisht se mund të ketë një titull inxhinier, ose mund të jetë një kryetar institucioni, sot për sot, por nesër dikush do ta dënoj, në ndërgjegje flasim gjithnjë, sepse ne nuk jemi njerëz që të merrim, bëjmë hakmarrjen, por thjesht t'i tregojmë venin me gisht se kush është shkatarrusi i këtij qyteti të lasht. Arkeologjia e Durrësit dhe arkeologët e Durrësit janë shumë të nderuar. Zëri i tyre ka arrit në ato përmasa që mund të thuhet që e demonstrojnë atë dijen e tyre, aftësinë e tyre profesionale, por që askush nuk i ka vënë re. Dhe këto janë jo me qëllim, jo pa qëllim, por thjesht për të shit betonin, për të pasuru në atë histori që mund të them me pa ndyshje, mund të jenë gropos miliona euro që mund të vini nga turistët kur të shifshin këte kalat të mrekullushme të qytetarisë dursake.
Zoti Kaço, kohët e fundit pas një investimi i cili është miratuar tashmë në lidhje me sheshin Velira që do të ndërtohet, kanë dalë në pa disa zbulime arkeologjike gjurmë të dikurshme të qytetit të vjetër antik. Cili është mendimi i parë që u ka shkuar në mendje, ndërkohë që e kemi mësuar këta? Në fakt është një zbulim i cili nga pushteti lokal është dhënë ideja sikur është një zbulim i parëndësishëm, është përkufizuar gjithçka me një top të gjetur të periudhës osmane apo me diçka tjetër. Por në fakt e vërteta nuk qëndron kështu, sepse nëse të ishte kështu do ishte gjysmë e keqes. Kjo zonë, dhe unë i referohem arkeologëve të njohur, cilët janë shprehur, madje nuk do të përmendja vetëm zotin Tartari, po dhe zotin Mekom Zeqa, apo dhe arkeologë të tjerë, apo njerëz të tjerë të këtij qyteti, kanë provuar me fakte që aty është një zonë e cila në vetvete i ka të gjithë pjesët e qytetërimit të Durrësit, që nga Torra, që nga fragmentet e murit Anastasit, që nga rënoja romake që ndodhen në Nështresa, që nga rënoja të një ku ka banuar dhe një prej regjendëve të qeverisë Lushnjës, pikërisht Zef Bumçit, apo dhe porta, mos harrojmë se në këtë zonë kemi edhe portën e korridorit të 8. Është një nga elementet më të rëndësishëm. Këtu fillon korridori 8, pikërisht në këtë pikë për të vazhduar më pas me rrugën e tij drejt bulevardit që njohin Durrësakët, për të vazhduar te Pallati i Sportit, për të vazhduar më tutje te Uret e Elanit, në Plepa, për të vazhduar në Kavajë, tutje deri në Selanik. Pra, janë, nuk po ndalem në detaj, sepse kjo pjesë i takon arkeologëve, po ndalem në element kryesor për citazi, pra janë disa forma qytetërimi. Çfarë tregon kjo? Gjithmonë duke referuar arkeologëve, studiosve, të shquar të këtij qyteti, por dhe më gjërë. Kjo tregon që këtu nuk kemi vetëm një periudhë historike, këtu kemi disa periudha historike cilat janë në këtë territor. Dhe çfarë tregon kjo? Çfarë tregon kjo? Jo se ne jemi Durrësakë, jo se ne jemi pjesë e këtij qyteti. Kjo tregon që Durrësi ndryshe edhe nga Athina. Athina është një nga qendrat e rëndësishme të edin të gjithë të lartësisë dhe antiketetit dhe të kulturës botërore. Por ndryshe nga Durrësi, Athina ka një moment lulëzimi dhe zhvillimit të saj, në një kohë që Durrësi lulëzimin dhe zhvillimin e ka pas gradual dhe në gjitha periudhët historike. Dhe ky element është shumë i rëndësishëm për ato që duan të kuptojnë, për ato që e duan këtë qytet, për ato që vlerësojnë kulturën dhe trashëgiminë e këtij qyteti, për ato që mendojnë që jeta jonë, ky qytet nuk jemi vetëm ne që jetojmë sot në qytet. Nuk është vetëm brezi ynë që jeton sot. Nuk janë vetëm këto ndërtues, ky lop ndërtues, si ka thënë një Durrësak i famshëm, që në këtë qytet ka një luftë të madhe mes lobit të ndërtuesve pas viteve 90, sidomos në vitet 2000, dhe interesave të qytetit. Por deri tani lobi i ndërtuesve ka qenë shumë i fortë. Është akoma më i fortë tani sepse ka pushtetin, ka paran, ka gjithçka që ai të fitojë çdo lloj betaje, madje fiton dhe betejat kulturore. Është unë do ta quaj është e frikshme që dhe zërat e figurave të këtij qyteti të një pjese qëndrojnë të heshtur kur këtu ndodh diçka që e pamëgjenushme dhe nuk po ndodh sot. Ti jemi realist. Nuk është Velira e cila po shkatron Durrësin, absolutisht jo. Shkatrimet kanë filluar pas viteve 90. Gradualisht në këtë qytet betoni ka gllabëruar, ndoshta tani me përmasa më të mëdha, por gradualisht betoni e ka uzurpuar këtë qytet. A e dini se çfarë ka ndodhur në zonën e Lulishtes 1 maj? Ka ndodhur një masakër në mes të ditës. Disa arkeologë kanë bërë sikur kanë nxjerrë ca gërbime aty që kanë vënë poshtë temeleve, që absolutisht askush nuk i sheh sot. Më thoni një Durrësak që ka zbritur dhe i ka parë ato. A janë ato të vizitueshme? E kanë groposrat e zonë dhe firmat janë vënë majtës dhe djathtës nga gjithë llojet e pushteteve dhe kjo është fatkeqësia e madhe. Sepse, shiko se çfarë ndodh, po ndiqe një intervistë të kryetarit aktual të bashkisë, zotit Dako, i cili thoshte në një moment që, shiko, unë kam zbatuar ligjin dhe nxorri dokumentacionin ku ai tregonte firmat e vëna nga institucionet të ndryshme. Pra, në këtë qytet, në këtë vend, përgjithësia shpërndahet. A i thot që unë kam vazhduar ndërtimet, ose do të vazhdoj ndërtimet, basi marë vullën e institucioneve. Pytja është, qëfar ndodhë me këto institucione? Qëfar janë këto specialistë që venë firmat si mbas qefit dhe
nuk e di se çfarë ndodh mas tyre firmave, se dhe firma me dëshirë me dëshirë nuk vendoset, ka disa arsye që vendoset. Pa. Dhe a ka organe kompetente ky shtet, i cili të krijojë grupe hetimore dhe të shikojë kush janë personat, kush janë ato arkeologë të famshëm, kush janë ato institucionet famshme që kanë vendosur këto firmat ka qëllaj për ta shkatruar Durrësin, për të ndërtuar aty te lulishtja 1 maj, për të ndërtuar në zonat e tjera A dhe B të mbrojtura, për të bërë atë katrorë që ka ndodhur. Pra, nuk duhet përqendruar përgjegjësia vetëm te një kryetar bashkie, por duhet shpërndar edhe në segmente të tjera, në mënyrë që nëse ti do të vendosësh drejtësi dhe nëse ti do të vesh para përgjegjësisë, këto element të tjerë që do vinë mbrapa do të kenë frikë. Por këtu vazhdon një odise që ato që protestojnë shikohen si njerëz të parancishëm ose shikohen si kur bëjnë opozitë, natyrisht që ndonjëherë dhe politika përzihet, por mbi politikën janë interesat e qytetarëve. Sepse e thash edhe herë, në këtë qytet nuk do jetojmë vetëm ne brezion, por kanë jetuar shumë tjerë para nesh. Dhe po them diçka që po ta them nga goja e arkeologëve, por dhe nga njerëzve që i njohin dhe duan këtë qytet. Nuk kanë bërë asgjë pushtuesit, nuk kanë bërë asgjë barbarët, nuk kanë bërë asgjë ato cilët kanë ardhur dhe kanë shkatruar këtë qytet para asaj që është bërë në këto 20 vite në qytetin e Durrësit. Absolutisht s'kan bërë asgjë, sepse kanë thyer në një kokë statuje, kanë shkatruar disa objekte të tjerë, kurse këtu janë ngroposur për së gjalli. Dhe natyrisht që ka ardhur momenti që të paktën duhet shpëtohet kjo që ka mbetur. Shpëtojmë çfarë ka mbetur nga kjo katraur. Ndërkohë, zoti Arçile Gurea, në këndvështrimin tuaj, çfarë të ndodh me arkeologjinë sot? Durrës është qytet që ka një emër shumë të madh. Po fatkeqësisht, duke futur veten time mrena, mund ta themi me plot gojën, po banorët nga njerëz shumë të vegjël. Një emër që vjen nga pluhuri i historisë. Ne shpesh e përdorim fjalën jemi banorë të rajonit greko-iliriko-romak, kur bota e qytetëruar nuk ekzistonte ende. Ky rajon emeton të kulturë dhe zhvillim. Të njohësh historinë, të dush të kaluar në vendin tatë të kombit tatë, është detyrë. Ta dush dhe ta ruash atë, është mision. Ku ngeli ky mision? Llambja thamë të drejtë, atë që s'kam bërë pushtusit, e bëm ne. Ma di unë ta qojë që i ka dhe mëtej, as fatkejësit natyrore nuk arritën të bëjnë. Ne kemi amfiteatrin e Durrësit, ndodhë një kuotë 20-50 metra mbi nivelin e saj. Pra e ka mbulu dheu. Natyra i hulli dhe si për. E mbuluje për ta konservuar. Kurse ne i hullim beton. Nuk kemi të zotë ma ta zbulojmë. Në përmasat e Akropolit, tha edhe Lambi. Është unikal. Një arkeolog austriak ka thënë çdo thes çimento i hedhur në qytetin e Durrësit është krim. Jo karsi historisë shqiptare, por karsi historisë njerëzimit. Pse e them këtë? Unë këtë e them sepse Durrësi ka qenë porta e korridorit 8. Siç e përmendu dhe ju, ka qenë taverna Adriatikut. Ka qenë një qytet i lakmuar nga të gjithë fuqitë pushtuesen të kokës. E kohër dhe të ndryshme. Pra këtu kanë kaluar, të fillu që nga kryzatat e Rikard Zemrëluanit, të vazhdu ke ushtrit, të fillu ke ushtrit Romake, Cezari, Pompeji, ka zhvilluar bitejën e famshme në Durrës, që fillojnë në Curila dhe përfundojnë ledhin e Pompejit. Si bjën diku ke mali Robit. E me sa duket nuk njëhet kjo histori nga pushtetarë të tjerë, po, në por që një ish pushtetarë e di shumë mirë. Kjo do ishte gjysma të keq. Durrës ka jetu njerëz të mëdhenj historisë. Po Durrësi ka pasur universitetin e parë, madje edhe në Europë, do të thoja, 1400 sa Durrësi ka pasur universitetin. Po në qytetin e Durrësit fillosh një jetë jashtëzakonisht aktive. Në të gjitha drejtimet, ka qenë qendër e madhe. Ka rrit 100.000 banor. Ka qenë udhkryqi i të gjithë aventurave dhe betejave, luftarake dhe tregtarëve të gjitha kohërave. Pra, mbi këtë qytet, lanëgjur, të fillu që nga normanët, anglezët, francezët, gjermanët, italianët, grekët, slavët, dhe gjithë me radhë. Pra, në toka e Durrësit është një bibliotek kombesh, ku se cili komb ka shkruetur pjesë të zhvillimit të vetë. Dhe po të shikojmë edhe nga toponimet,
kemi duke filluar që nga ato romake deri ka ato viteve të fundit turke slav. Pra kemi të bëjmë një pasuri të jashtëzakonshme, që do të thotë jo vetëm civilizim, po të nisemi thjesht në konsiderata komerciale. Në qoftë se kjo nën tokë nuk do ishte dënuar me vdekje, me pushkatim, për të rigroposur. Durrës do ishte qendra e turizmit mesdhetar. Pse? Me një të ardhur në Durrës, një turist i huaj do të njihesh me të gjitha kulturat. Pra në qoftë se i duhet të shkojë në 10, në 15 vende, për të njohur veç me kulturat, me një të ardhur në Durrës do të shifte të gjitha. Atëherë pse ndodhi kjo? Mos të ndërtojmë fantazit, ashtë si filmat e Enver Hoxhës me armiq e armiq. Ekonomia tregut është e egrë, përdor gjitha format. Dhe betejë për turizmin nuk është aq e lehtë. Turizmi është një industri shumë fitimprose. Det, tok, ajër, kanë shumë vende të botës. Noftan kualitetet shumë më të mira nga ne. Por ku do ta bazonte industrinë e turizmit? Shqipëria dhe Durrësi. Pikrisht në historinë e vetë. Në atë histori që i ka pjellur lashtësia, në atë histori që për fat të mirë dhe të keq, i ka rënë të jetë afër me vendet më të zhvilluara të lashtësisë, siç është Italia, Greqia, Maqedonia dikurshme, po që kanë lanë gjurmët e veta, kanë bashkëtuar. Shokun e zgjedh, komshiun ta jep Zoti, që vullneti i Zotit që ne qëndrum bashkë. Dhe patëm një rajon zhvillimi, pavarësisht nga fatkeqësit. Pa. Her pas herë shmë, sepse dihet historia kombit tonë, dihet që tjil ka qenë. Një shesh interesash, një shesh beteje. Po kur lambi thash pari 100.000 banorë me një herë të shkomenja ka amfiteatri. Sa më herë të një amfiteatr me rreth 12.000 poste shikusish. Athina kishte 300 shtëpi. Në kalkulim, mos të flasim në këto nuanca, po të flasim çik edhe me terma. Jo, bëjmë një krahasim. Në teknikat e ndërtimit të amfiteatrit flitesh gjithmonë për çdo 10 banor një post përfaqësimi në. Pra i bëhet dorë se të ketë 100-120.000 banor në atë kohë. Ka shumë slogane, thënie që kanë ngelë nga njerëzit e lashtësisë për Durrësin. E megjithatë kjo është një pasuri. Ama ku përmendet pasuria në kanel, në kanel vetëm në kuadrin e librave dhe të kujtesës. Dhe dikush është fatkeqësia. Pasuri faktike, pasuri faktike. Pasuri faktike, por angelet shumë pak. Unë e falenderoj me gjithë shpirt, jo vetëm sa zangurin, që ishte prezent të ditë me gjithë shoqërinë civile. Po të gjithë ata përfaqësues të shoqërisë civile që kanë ardhur dhe kanë vizituar qytetin e Durrësit. Më erdhi shumë mirë ai legjërat që ndjova edhe këtu në studion tonë. Që thotë, Durrësi nuk është qytet vetëm i dursakëve, është i gjithë Shqipërisë. Patjetër. Është përfaqëson historinë e gjithë Shqipërisë, është detyrë e të gjithëve ta mbrojmë. Atëherë në natyrë shumë lindë pyetja, që po bëjmë? Pse kjo qytet pikë nevralgjike me nervat paralizuara? Atëherë, ti shkojmë vetëm një histori e tjeshtë ku shoqata për mbrojtjen e vlerave të Durrësit bëri një zhvilloi një betejë për Shatrivanin. Pikërisht, këtë do ditem me Zotin Kadim. Që një betejë qytetare, që një betejë ku angazhuan 7.000 familje dursake, firmosën për peticionin pa Shatrivanit. Dhe kundrejt një misioni qytetar, një përfaqësimi europian të qytetit. Dinjitos, pa tjetër. Në u vu për para një projekt madhështor nga arkitekt italian që të ta bënin atë qendrën e qytetit të Durrësit një mrekulli që dursakët e përvun dhe në vap e përvun dhe në ngricat ku rreth 20-30 veta ka qenë dhe kronik të lividi rëshqitën aty dhe të sënë qafë. Por është një qytet që shumë njerës për thonë, ore, qyteti im është kë, kur vinë mas 5 vjetë është 50 vjetë, qyteti im është kë, ka ndryshuar. Identiteti ka humbur. I kemi heqë identitetin. Atëherë për çfarë kemi heqë? Dhe me njerë menja që shkon, ka qenë një romani, Edmond Amit, që së më duke të zemra, ose në nga trahtarit, Edmond Amit. Ishte një ideal që kështë trahtu qytetin e vetë dhe kështë trahtu me ushtërit e huja. Dhe ama shkon për ta
për të kryer misionin e vet. Kishte pasur një mision si nën, do kryente edhe misione tjetër si banore e këtij qyteti. Dhe kur ai po i tregonte Samës, i thonte, Roma nuk ma mend Romulin që e themeloi, po ma mend Alarikun që e shkatroi. Këtu ndryshojnë njerëzit. Të hysh një histori si shkatrimtare shumë e lehtë. Të bësh diçka për vendin tatë, është shumë e vështirë. Mund të jesh shumë i madh si erë, mund të jesh shumë i vogël si njeri. Këtu, jo, të ndërrim pak këta bëjnë. Këtu është dhe çështje konceptesh, çështje konceptesh. Për shembull, zoti Korrea përmendi faktin e identitetit që është shumë i rëndësishëm. Shiko, në përgjithësi, po ti shikosh dhe qendrat e tjera me zdetare të paktën, zhvillimet e tyre i kanë bazë identiteteve. Shiko Romën, apo dhe qendrat e tjera. Do të thonë, nuk i largohen traditës për më tepër kur kanë tradita me vlera. Sepse mund të kesh një traditë dhe mund të ndryshosh. Ka qytete sepse këto janë ndikuar dhe nga zhvillime në Spanjë, po themi, ka qytete që kanë ndryshuar në mënyrë radikale zhvillimet, por nuk kanë pas një traditë, po themi, si që ka Durrësi. Durrësi është një qytet me tradita të jashtëzakonshme. Në botë, Shqipëria historikisht është njohur përmes Durrësi, përmes vlerave të qyteti, ka qenë qendër mesdhetare. Si ka mundësi ti me këto lloj traditesh, po themi në shekullin e parë, dytë kur filloi urbanizmi, që atëherë Durrësi kishte një koncept, që në atë periudhë kishte koncept që qyteti zhvilloi në mënyrë horizontale, me rrugë horizontale, dhe natyrisht që kishte një qendër, kishte një zhvillim i cili më pas u vazhdua, nuk u devijua. Kishte një projekt i cili zoti Korrea di mirë, i cili e konceptonte Durrësi si një ishull, që bashkoheshin dy portet. Pra, kishte një koncept urbanistik, kishte zbulime monumente arkeologjike të cilat mund të gjeheshin koncepte shumë të zhvilluara që këto të ishin në harmoni të plot, në harmoni të plot me këto zhvillime. Dhe kush është fakti? Shiko, që mos jemi radikal dhe në konceptimin e gjërave, ka qytetarë, sidomos qytetarë cilët nuk kanë qenë në Durrës apo që nuk janë durrësak, që kur vinë te sheshi qendror, ndjehen mirë. Ma, duket një shesh i bukur, sepse ka hapësirë, në fakt, ka ngjyra, ka vende ku dhe natyra është ndërthurur me atë. Por, jo vetëm konceptin urbanistik, por edhe në konceptin qytetar, nuk ka lidhje me identitetin e Durrësit, nuk ka lidhje me trashëgiminë e Durrësit, nuk ka lidhje me mënyrën se si është konceptuar këtë qytet. Nuk ka lidhje as nga ana estetike me ngjyrën që ka trashëgiminë me atë tullën e hapur apo me disa elementë që janë shumë të rëndësishëm për zhvillimet e qytetit. Pra, është si të them, mund të bëj një krasim si një njerëz klasik me kostum dhe ti merr një veshje me ngjyra shumë të forta dhe ja vesh. Nuk shkon me profilin e tij. Nuk ka lidhje me atë profil. Dhe kjo është me pakta gafa në pikpamjen urbanistike. Natyrisht që nuk është një gafë rastishme, sepse janë lidhur interesa, janë lidhur gjëra tjera. Pa folur pastaj këtu hodhë një aludim që ndoshta është një pjesë edhe unë nuk e preshtoj personalisht që ndoshta dhe qëllimisht po i humbet identiteti i qytetit tim, qytetit tonë. Dhe kjo do ishte fatkeqësia më e madhe. Unë them, unë them jo pa qëllim, po shumë pa qëllim që po shkatërrohet Durrësi. Nuk jam as pak dakord me atë opinion që nuk ka qëllim. Ai po të ishte njëri në radhë të parë mund të shprehë atë indignat tjetër, që nuk është vetëm Vanjushi. Unë e theksoj jo Vanjushi, po 10 herë Vanjushi është fajtor, ka shitë qytetarisë durrësake. Për të parën herë që ka ofendu qytetarinë durrësake, 7000 firma i ka hudhë koshin e pterave. Kush është ky njeri? Si e merë kurajën ky njeri që të më ofendoj mu 7000 familje durrësake? Që shtynë këte, kush e nga orientohet ky? U shë nisi këtë kris? Nëse më falun, unë mendoj që në nuk të da këthejmë bisedën në planin personal, as me emra. Jo, bëshkim, në këte pik, jo, t'jemi realist. A i mund t'ket përgjësit e veta, për janë dhe krye bashkëra tjerë që kanë mërë gjëra dhe më të rënda. Kanë gjëraponsur mozaik mbi temelet e shpive personale. Janë disa... Jashtë radhe, mund të flasë. Ma dhe zotë Korrea, me që jemi të këj moment dhe për ju ka pasur që keni dhe një firmë për flasim për zonën e flajtë.
dhe për ju ka pasur një paktën është dëgjuar një akuzë të tillë që ju keni vendosur firmë të flaqë që është një zonë radikale e rëndësishme për ekologjinë dursare. Do të thashë edhe për këtë sepse është shumë e lehtë. Po me që po flasim në princip dhe në parim. Në të gjithë botën është ndjek kjo praktik. Vjen dita që qyteti vjetër mbaron misionin e vet, por nuk hidhet. Nuk shkatërrohet kurrë qyteti vjetër. Ja ku kemi komshit tonë, shkon në Itali, shkon në Greqi, shkon në Athinë, shkon në Romë. Kemi qytetin e vjetër, kemi dhe qytetin e ri. Zhvillimet urbane do të vinë. Ragusa, kjo nuk do të thotë zhvillimet urbane. Racis Dubrovniku do të vinë. Do të vinë me barbarizëm. Kush guxon atje të ndërtoj, më po nuk jep një ngjyrë objektit në fakt. Të lutem. Ma bëni ato. Fal. Pra kemi konceptin qytetin e vjetër, bëm dhe zhvillimin e ri. Pra jetojnë në harmoni historia me zhvillimin. Kënaqen dhe lobi i shërbimeve, pra që do zhvilloj turizmin, kënaqet dhe lobi i ndërtuesve plotësohen dhe nevojat e njerëzve. Unë të shikam qenë kote fundit në Shkup. Është shumë interesante. Ato kanë prodhuar historinë, kanë filluar duke abuzuar me historinë Aleksandrit të Madh të Maqedonisë, për cilin ka ende debate dhe sa shkretë. Se kujt i përket, si origjinë. Ato kanë bërë imitacione të hatashme të panteonit, të kalorëzve, të simboleve të ndryshme, të fuqive të mua. Pra, me shumë dashuri, një gjë që i ka munguar tërësisht, por i ndërtojnë. Ne duke e pasur, duke qenë para duheve tona, po e shkatrojmë. Kjo është jashtëzakonisht e dhimbshme. Dhe për këtë themi që këtu kemi fajin që edhe unë jam fajtor. Pse jam fajtor? Në qofë se kam fol një herë, duhet fol shalot herë. Po kush i dëgjon këto? Në qofë se kam djek i praktik, duhet ngul shakam që kjo të ndiqesh ka djek. Po fol nga lambi që kryetarët e bashkisë. Unë sa për veten time, unë mund t'ju them që unë mund ta sqarosh zoti Goreja. Mund të shpinë që më kanë lënë të parë tani. Aty ku ka qenë. Jo, fola për rast konkret zoti Goreja. Rasti konkret. Rasti konkret që ku ju akuzoni që jeni firmosur te zona te objekti i flajit që është një nga objektet në zonë të mirëfillt arkeologjike. Tani unë kam frikë. Unë kam frikë një gjë tjetër, që kjo zhurmë bëhet ose për interesa klienteliste, ose kjo do tjetë daullja e fundit e arkeologjisë që bje ndurës duke bërë mortin arkeologjisë. Ne kanë bërë nga përrejme. Përsa i përket firmës time, unë e kam thanë dhe gazetarëve të stopit, që më kanë telefonuar, i kam thanë, kjo është gjë shumë e thjeshtë. Pra, gjdo aktivitet legal ka procedurën e vetë. Pra, në qovë si vini interesuar për bërë ndërtim, familjarë ose firmë qofshit, para qitë një projektin dhe gjithë dokumentacionin para rajonit, rajoni ja për cilë bashkis, kalon gjithë departamentet që marin gjitha përgjegjësit e veta, juridike, urbanistike, infrastrukturës e gjithë, kalon në KRT, e cila është një organ kolegjal, miratohet ose smiratohet, ose bëhen vrejtjet për kace, masi bëhet kjo, kalon për firmë ke kryetari bashkisë, që e firmas, dhe pasaj shkon në prefektur për zbatushmërin dhe për të pa anën ligjore. Pra kemi një zinxhir, halka shtetërore dhe ligjore, në cilët lejnë gjurëm gjdo moment i procedurës. Dhe unë këte ja kam kërku, nëzirëni procedurën, nëzirëni letrat ku ka firmosur e Gjire Gorreja. Fakti është që unë në palat asë nuk banoj, asë kam qenë një trektar betoni. Unë kam qenë një kryetar bashkije që si pas mënyrës time kam dashu qytetin tim. Dhe me dashjen time, me dinin time, kur s'ka ndodhë në bi arkeologi, të ndodhë një masakrë arkeologi. Për kundës i mund të temë ndofta jam i vetmi që mora inisiativën mrapa Palatit Kulturës, prisha një rrugë dhe zhvillohë më rotondën. Shpëtoje e pjesë. Fil mas me e po njët më rotondën u dha një lejë ndërtimi. Po në këtë zonë arkeologike. Filma se u ljargova unë uvan me vjetra leje ndërtimi. Që të më shkrem ljargë, ne po flasim për një mur romak tu, kemi një mur romak tjetër, do më dhëmë pove po këj konstruksion muri, që është në kryzimin e rrugës Mustafa Varoshi me rrugën Ismail Qemali, ku ka kërcit matrapiku në bimur, dhe muri është përdorë si pjesë e konstruksionit palatit, që ishe në gjitë edhe me kanalin e ureve të bardha që dërë dhe shëndet. Masakrë. Po kemi një kërë bashkijak që mbi një mozaik,
Bizantin të shekullit dytë pas Krishtit, me motive nga gjahu, kështë afërsisht 4 me 6 metra, janë dy në gjithë Europën, një është në Bruxelles, një në themelet e shtëpisë, një kryetarit famshëm tonit, u mbulu dhe ai me beton. Dhe çudia më e madhe ndodhe që asë kërkush nuk foli. Po u mbulu dhe këj muri këtu me beton. Po kemi kryqin e mandrit, mirë që u dhe aleja, mirë që shumë, po kemi bërë me 10 kronika që është katandis në kosh plerash dhe në një grop të ujra dhe të zeza. Vedëm tani kote fundi ka në eqë plerë. Kemi me 10 zbulimi në qytetin tonë, bile e kam thënë dhe njerë një takim që ishte me qytetarët ndashin çmimet në palatin Aleksandër Mojsijevich dhe kryetari Ivan Gjushdakovi, me shaka i them që shikyr që të vdekurit s'ka ngojë të flasin dhe nuk ngërien, se atëherë nuk do dinë ku të futeshin. Atëherë kemi një betejë serioze për arkeologjinë, o kemi daullën e fundit dhe themi që dia ma madhe kjo është, ndodhi. Unë mendoj që, duke fillu që ke emisioni stop, të investigoj komplet letrat e me një flitët dhe emrim. Dhe lësë filloj nga unë i pari. Procedura ligjore, por asë një kryetar bashkije mos t'i shpëtoj, sepse Durrës është qytet me det që nuk shef detin. Durrësi nuk ka ma parfum deti, ka parfum betoni dhe ujrë është të zedhe. Durrësi është qyteti historisë, historinë në avodhën. Durrësi është qyteti arkeologjisë, në është shkatarurë. A ka përgjësi qytetare, gjanëm, a ka përgjësi ligjore për gjithë të gjërë që bërë, o për ka arrogancë dhe prepotencë. Ne i ngrejmë vetë shkatrimtarët, dhe pastaj themi, po na dhem. Shumë e rëndësishme të ndalojmë të ky moment. Zoti Gorreja, përfshill dhe veten, hodhi një ide, të hetohen të gjithë kryebashkiakët që kanë kaluar në këtë qytet pas vitit 90. Shumë e rëndësishme. Po flitet sot shumë për vettingun, për institucionet e drejtësisë, dhe a ka gjë më të mirë dhe më të bukur sa të fillohet me këtë lloj problematike, me këtë lloj fataliteti që ka ndodhur në këtë vend. Dhe nëse fillohet me këto kryetar bashkie, nëse fillohet me këto njerëz që unë përmenda pak më parë, qoftë të profesor me kollare të institucioneve që kanë dhënë leje për të bërë këto ndërtime, nëse fillohet me organizma të cilët kanë lënë gjurmë në këto lloj dokumentash, atëherë nuk do ndodhi ashtu siç po ndodh në këtë qytet. Nëse kjo nuk do të ndodhë, ne do flasim këtu në këtë mision sepse do bëjmë detyrën tonë qytetare. Ato protestuesi do çohen sepse do bëjmë detyrën e tyre. Do kaloj koha dhe gjithçka do të vazhdoj si më parë, sepse lobi ndërtimit do bëjt vetëm, shumë i fuqishëm. Ka arritur t'i marrë për para dhe pushtetarët, ka arritur t'i marrë për para dhe njerëz. Shiko, para disa vitesh ishin disa figurat rejt për cilat sincerisht kisha simpatit e të botës së arkeologjisë, kulturës, orontare me shokë, cilat me drejt flisnin dhe ngrinin zërin për arkeologjin, për vlerat që dëmtoheshin. Ku janë sot këto njerës? Nuk i shofë më. Nuk i shofë më. Janë a funksionë partijake, politike? Se, dhe kjo është fatkesia e madhe. Sepse në momentin që kanë interesa, pra ndaj është shumë rëndësishme që të filloj, të funksionoj drejtësia. Nëse nuk fillon, fjalët i merrera dhe edhe që kanë ngelë të qytetit të t'i iki, shqyqyr që amfiteatrin e zbuloj e përbendit, desha ta teksoj pak më falës dhe bashkim, e zbuloj i ndjeri Vajgjel Toqi, i cili është një nga figurat që meriton një monument në mes këti qytetit dhe nuk e ka. I kemi bërë monumenti, i kemi dhënë titull qytetarë ndiri njerëzve, madje dhe njerëzve cilët kanë ndërtuar palate, që kanë shkatru këtë qytet. I kemi dhënë titull dhe nuk i kemi dhënë vendin që duhet një figurë e tillë i cili për një periudhë shumë të shkurtër kohore, jo vetëm bëri zbulime të pa imagjinueshme këtë qytet, por dhe arritën që t'i mbrojnë, t'i ruajnë, t'i evidentojnë këto gjërat për cilat ne po flasim sot, sepse nëse ato nuk do ishin zbuluar dhe nuk do ishin monumente, ta them me siguri që edhe si për amfiteatrit sot do kishin një pallat të rrotë kaq.
Po. Zoti Kadiu, me të drejtja, të lutem ta lidhim bashkë këtë mendim. Zoti Kallço përmendi faktin e reformës në drejtësi kur realisht drejtësia ne besojmë që ekziston dhe funksionon. Një drejtësi që dha një vendim për pezullim punimesh dhe që realisht punimet me arrogancë u that vazhdojnë pa pyetur drejtësinë. Pra, ekziston një ligj që thot bëj si thot maliqi apo ekziston një ligj që e thot drejtësia dhe duhet zbatuar? Kjo është më së vërtetë. Jo vetëm që nuk ekziston drejtësia, nuk ekziston për mua si bashkim, nuk ekziston drejtësia, por mund të them, mund të shtoj edhe këtë pashallari kuq. Unë gjithnjë anoj dhe prek emrin e Vangjush Dakos. Ai e mori përgjigjen nga gjykata që të pezullohen punimet të nesërmen, po ky njeri me pelivanlëqet e veta, me akrobacit në përmjet do njerit që njifet atje, vazhdon punimet edhe njeriu nuk jep logari. Pra, që këtu fillon, vet a i e prish drejtsin, vet e e shkatoron drejtsin, vet a i prunit i gjithë prapsinat në këtë qytet. Unë do të dalë edhe njëherë ke këto pikat referuse të Durrësit. Po. Siç mund të ketë qenë një maj, si që mund këtë qenë Shatërvani, Shatërvani e lam Shatërvani, se për momentin ka probleme tjera. Kjo ishte një inisiativ që pati shumë zë në vetë vete. Pusi Topanes, Topanas, po. Që një, për një ashensor, për tre kate, i blokohet primarja. Pamvarësisht se më ka vu një plagë e aty kështu ansor, edhe thot Pusi Topanes. Askushin nuk e shikon, qëkosh edhe në këto momente, je vetëm lehra. Lehra. Pra një pikë referimi nuk i lanë Durrësit. Po tura veneciane tani që përmendet me... Që ta bëjmë pak edhe më edhe më thjeshtë. Të lutem, ta mbaroj, zoti Kadiu dhe... Do të ndërpresun se më mirë kupton. Kaloja një ditë këtu te afër Valerës dhe një nga Durrësakët, ai në moshë nuk është i vjetër, për është nga familje, s'du të përmend me emër, me gjithë se nuk e shtu, dhe i kishte sytë me lotë. Dhe e pyta pse, nuk ka më Durrës. Kjo është fatkesia më e madhe. Do më thënë, fëmijët tanë, ose fëmijët e fëmijëve tanë do të arrojnë se çfarë ka pas, ose nuk do shikojnë se çka ka pas, çka historie ka pas kjo qytet. Dhe kjo është pjesa më e dhimbshme. E vërtet. Sepse janë ca gjëra të thjeshta sa që hyn në kujtesën e njerëzve që nuk duhen harruar, dhe ne këto po i harrojmë. Duhet të jesh njëri që ti ndjesh ti kuptosh të vlerësosh. Dhe kështu do të ndodhi. Unë jam totalisht pesimist. Mm-hmm. Nëse nuk funksionon që dikush të vihet para përgjegjësisë, që dikush të marrë rreth, të marr po ti po dënon njerëz për energji elektrike, po dënon njerëz për gjëra të tjera, po nuk po dënon njerëz që kanë dhënë firma me shkatrur këtë qytet, po kjo është e paimagjinueshme. Dhe këtu duhet të filluar. Dhe këtu duhet të filluar. Dhe më vjen keq se po më kujtohet ashtu se na smodë mendimi. Dy njerëz që merren me këto monumente të kulturës, po qashin para presidencës kur u hoqën shkurrat. Njëri nga ato ka shqep firmat e ndërtimit me firma në emër të monumenteve të kulturës për të varros arkeologjinë e Durrësit. E po këtu duhet të filloj. Ke njerëzit me dy fytyra. Ke shërbëtorët e sistemeve. Është pjesa më e rëndësishme. Që janë gati të bëjnë gjithçka në emër të padronit të tyre. Dhe shumë e thjeshtë sepse kanë lënë gjurmë, kanë lënë gjurmë me firma. Letrat janë. Këtu më ngon vullneti. Janë letrat, s'ka ku ikën. Janë dokumentat, nuk kanë ikën. Çështja nuk bëhet gjurmë. Që njerëzit duan të dënohen çfarë ka ndodhur, por të paktën të ndërpritet çfarë është duke ndodhur. Ky është jo, nuk jam dakord me ju. Ky është problemi i madh këtë vend. Prandaj ky vend s'do ketë ndonjë drejtësi. Sepse ne harrojmë gjithmonë se çfarë ndodhi dhe nuk japim drejtësi për të kaluarën. Po, ne jemi dhe po e diskutojmë. Ne nuk japim aktualisht. Aktualisht. Nëse ka shumë zëra kundër, askush nuk është dakord. Të gjithuan që ky fond të shkojë diku tjetër. Edhe kush është problemi aktualisht? Aktualisht, zoti Dako letrat i ka të gjitha në rregull. I ka marr firmat. Aktualisht këto institucione, prokuroria këto institucione duhet merrni çik me ato që kanë dhënë këto firmat dhe qytetarëve. Po ato që nuk e duan këtë projekt. Këtu duhet të filloj drejtësia. Jo. Po ka dhe njerëz që nuk e duan, tash i duhet të respektosh. Je si thua mbrojtësi më i madh interesave të qytetarëve dhe aktualisht të cilët po e kundërshtojnë këtë projekt. Ishte një pyetje zotit Kallço. Po. Po për firmat, 7000 firmat e qytetarëve Durrësit.
që u mblodhën për Shatërvendin. A u mbul drejtësia? Pa diskutim. Jo, a u mbul drejtësia? Ai kishte gjë më të ulët për një kryetar që të hudhish në plera 7000 familje dursake, që ty ta frundet të prunën mes të Durrësit ose të dhanë votën për aty kanë qenë dhe socialistë ndeshëm që po. Nuk e shmanga nga përgjegjësia, po dhash idenë që gjërat këtu janë të lidhura. Këtu funksionon një lloj zinxhiri, një lloj zinxhiri i cili po nuk u ndoi që atëre nuk ka zgjidhje. Nuk ka zgjidhje. Shpinë mantra. Sepse në momentin që një trash. Jo, bashkim momentin që hallkat e këtij zinxhiri do goditen, ato nuk do japin më firmat dhe pushtetarët do ta kenë të vështirë që të bëjnë atë që po bëjnë sot me këtë qytet ose që kanë bërë këto dy dekadë. I lejon të tilla veprime. Çështja është që problemet nuk janë kaq të thjeshta dhe ne nuk i zgjidhim dot. Ne kemi për detyrë të sensibilizojmë opinionin. Sensibilizimi i cili, më fal të flas dhe unë tani. Më fal. I cili momentalisht për fatkeqësinë e të gjithë neve hesht, shikon dhe hesht. Pse? Njerëzit kanë humbur besimin. Njerëzit nuk besojnë më në të ardhmen e këtij qyteti. Dhe kjo vjen nga që betejat qytetare kanë humbur. Dhe këto beteja qytetare nuk duhet fillojnë kur fillon gara politike, sepse këtu është përzi politika. Nuk erdhin ndonjë politikan i majtë ose i djatë në mbështesë ke Shatrivani. Për kundër, zi e shifshin si levizin e bashkëshumë të Rangjiles dhe tjetë. Pse tani ngrihen? Është klima zjedhore për parë dhe normalisht të zërë. Ja, një minut, ti është qytetar, është te i politikës. Është një lloj si ti është njëri i mirë ose i keq, që është prap te i politikës. Mund t'i përkasësh një forcë politike, po në fund fundit gara elektorale duhet konvergjoj në zhvillimin e një vendi, në shkatrimin e një vendi. Dhe këtu është dhe frika ime, mos është daullja fundit e arkeologjisë. Ose interesa meskine klientaliste. Sepse mu Roma kemi aty, mu Roma kemi ke rruga Ismail Kemali, ku grizohet në Mustafa Varoshin, mu Roma kemi në Porto Romane. Pa. Për shembull, ka një çudi më të bukur që të diskutohet nga ana inxhinierike. Ne kemi forumin Romak. Durrësi përmbytet, forumi Romak është 2 metra në nivelin e Durrësit. S'mban ujë. E kam bërë sistemin tillë që s'mban ujë. Ishin inxhinier më të zot. Këtu punohet për pjesën e fasadës. Po sigurisht kishte tender atë. Nuk punohet për ti marrë gjërë nga nuk merra me këto modele që na ka kriju historia. Në fakt, modeli një krye bashkiaku duke sigur duhet jetë më shumë informues në ato që mund të di nga ana inxhinierike, se sa ndoshta edhe me një profesion thjesht se modeli nga nga dhe kaq. Modeli një krye bashkiaku duhet jetë ke përgjegjësia që i rrjedh ati nga mandati që i kam dhënë qytetarët. Çështja njerëzore dhe umane është primare. Sepse bashkia është një transformator që taksat e qytetarëve të vetë i transformon në shërbime. A është kërë e bashkijak i mirë i që ka koeficientin e transformimit lartë. Pra në qofë se ka i 100 lek taksa, bën 99 lek shërbime. Dhe është keq a i që ka 50 me 50, është shumë i keq e që ka 20. Kush mund të ishin aspektet e tjera, përveç këti investimi kozmetik, si që është cilësuar zakonisht, që mund të përdore një fond kaq kolosal dhe madhështor për qytetin e Durrësit? Zoti Kadiu, si me ndoni, kush janë aspektet? Përveç arkeologjisë, normalisht që u ce këtu që thamë që po shkatrohet, po humbet, po zhduket. Po ta shikosh në tërsin e vetë, në qytetin e Durrësit mungojnë shumë gjera që janë të domosdoshme të kryen. Një kohë kur ti shtron një pjatë, ose si i themi në një bulevard kryesor. Një shesh, po. Një shesh. Edhe ai i madhi i Vendiuzhdakës e qun qytet evropian, një kohë kur plasin ato pllakat e mërmerit, ose pellgjet e ujit mbulojnë kur bjerë shi, ose rastet e tjera që rrëshqitja, ku ta di unë që s'është as pak e përdorshme një gur mërmerit, për bulevardin, të gjitha këto si pasoje kanë sjell atë miliona euro që kanë shku kot në përmjet dhe palmave që rrezik të hiqen, një kohë kur mrena për mrena qytetit të Durrësit janë rrugë të pashtruara, janë rrugë të pasistemume, ose ndërtimet që ka shumë mundësi
nga krijimtaria e inxhinierëve, arkitektëve tan ose projektuesve tan, që kishin shumë më afërsi në trajtimin e sheshit të Durrësit, të ishin inxhinier urbanistik. Se sa një italian që më vjen edhe ma bon atë si me than dalg-dalg, po të shikoni. A do t'jap një shembull që është shumë... Po të shikoni, që ajo vjen damar-damar. Që mësrim vetëm të sheshi, po të lëvizim i qik nga sheshi, të shkojmë i qik me ndryshe. Ta zirojnë pak e pjesa që ka nevoj qytetit. Se sa para janë prishur në Durrës nga investimet që ka dhënë Bashkia e Durrës për festivalin ndërkombëtar të filmit, për filma të periudhës që u pan, e gjë e mirë është dhe ajo, pa ka prioritete ky qytet. Po miliona euro që u hodhën me ato festivale filmit, po t'ishin hedhur për këto monumente, për mirëmbajtjen e tyre, për evidentimin e tyre, për nxjerrjen e këtyre vlerave. I ka edhe një shtëpi, edhe një familje ka prioritete, ka një buxhet. Po themi buxhet modest, po themi. Familjar, po. Po fillim do rregulloj themelët e shtëpisë. Pastaj do bëj muret, pastaj do bëj dritare, do bëj çatin. Fund do merret me kondicionerët e me gjërat e tjera. Atëre ne shpenzojmë miliona euro për një festival ndërkombëtar sepse aty xhirohet leku dhe nuk shpenzojmë për këtë. Pra, duhen dhe çështje prioritetesh. Natyrisht që këto gjëra i ka bashkia prioritetet, por natyrisht duhet të ketë dhe mekanizma të tjerë kontrollues, cilët shiko, ne jemi vend unikal për shumë gjëra dhe mendoj që nëse ky vend nuk do ketë drejtësi këtu vështirë se funksionojnë gjëra. Zoti Gurea, a janë investime abuzive këto që po ndodhin? Kam parasysh sheshin Liria dhe sheshin Veliera? Unë këtë i kam thënë dhe në këshillë bashkiak se për fat mbron interesat e një grupimi njerëzish patjetër. Ne i kena shmre alternativa tona, por nuk duhet të devijoj politikisht. Biseden, duhet flasë vetëm teknikisht. Administrimi fondeve mund kështë të qenë 100% me i mirë. Pra, fondet të shkojnë atje ku ulerisin nevojat qytetare. Se pastaj i gjajmë atyre njerëzve, që veshin kostume dhe kolaret shtrejta, dhe këpuz shtrejta dhe nuk lajnë surratin. Një qytet me sheshe mërmeri dhe me ujrat zezë atë cipër për mendimin tim së është. Ka është katra urë urbane, është katra urë. Ka dhe disa gjera që ndoshta këshu duke në gjera që janë nuk bjën sy, po a ju bëm për shtypje, po ty për të njitesht e rrugët që shkon drejt vilës për të ardhur këtu jenë dhe studiët të uja. Aty janë lyër fasadët e palatëve, që nga disa gjera shumë thjeshta kuptonë se qëfar ndodhë, qa, të më thona, ka këshila, ka njerës profesionit që merën, dhe të shikosh në gjyret janë lara-lara, ti hypë në një, ti të ngjitesh një rrugë cila është rrugë antike, që është rrugë cila ka monumente gjatësaj, që ka një ngjyrë, që ka atë tullën karakteristike, dhe të ashtu dhe ti shikon diku e verdhë me pulla, diku me ngjyrë, të më thënë që të kjo element, këta janë gjëra që regulohënë, sepse ndryshëmbojnë, përvërsisht dhe ato janë leke, për që këtu në kuptoj qëfar koncepti, qëfar vizionin ka këte qytet, qëfar njerëzi që drejtojnë qytet, qëfar stafës që meren me urbanistikën, që meren me qytetit, të më thënë që unë nuk jam profesionisti kësaj fushë, po ku shikojnë bën për shtypje janë gjërat të dukshme, imagino pas taj për gjërat më profesional. Unë më të shtoj vetëm kajt nga qudia që pari i dërtash. Në 66, në 60, pa të dalë vendimi këshillit ministrave të asaj periude, si kur edhe një copë tjegëll të gjente, i pësh urdhë arkeologët, që qëkonde të verifikonde, përnonde, pezullonde, gjithë të lojnë veprimi. Dhe me dhenë, në kohën e monizmit, u rrugëshin akoma më shumë objektet e gjetuna po thujnë apër si përfaqës stokës e ju të kërmosh e të gjesht të tilë antik që bota i ka zili edhe të i betonizon. Ne bashkim kemi eksperiencë novatorë, bile dojnë duhet të organizojnë një simpozium ku t'japim eksperiencën e arkeologjisë me eskavatorë. Kjo të regon ka përfaqës. A e din ti që e din ju që Muzeu Arkeologjik i Durrësit është vjedhur sepse folëm pak më parën, hodha një ideon që me kundështu në dy, edhe Zotë Gorreta,
fola për diçka të qëllimshme, po inshallah nuk është ashtu. E dini ju që në Muzeun Arkeologjik të Durrësit kanë hyr hajdutët, banditët, grabicit po i quajnë, nuk e di nëse jam i saktë në 97-ën apo jo. Dhe nuk kanë vjedhur gjë tjetër, veç se kulturën ilire. Kanë shkuar te kultura ilire dhe kanë vjedhur dhe grabitur. Dhe sot shteti shqiptar nuk ka dhënë asnjë lloj përgjigje. Ka gjetur po flas për gjithë këtë periudhë, hajdut ordiner për vjedhje, bëhet nami për këto bangat, po e dini se çfarë është vjedhur aty apo jo? Është vjedhur kultura ilire. Natyrisht që Interpoli është marrë me këtë punë, ka dhëna që është marrë, madje mendohet që një pjesë e tyre dhe mund të jenë ekspozuar diku tjetër. Janë vjedhur monedhat e rregullt, nuk janë vjedhur ato. Por është vjedhur kultura ilire, nuk është vjedhur diçka tjetër, ka pas shumë objekte më të bukura atje. Një grabitës, po themi profesionist. Po ka gjë që nuk shkon këtë qytet. Po ne falë background historik kundërvem prap zotit Kallshov. Se ta mos qoftë me qëllim. Po. Po të kundërshtosh qytetarinë dursake, është i qëllimshëm? Këtu ke shumë drejtë te rasti. Po ti më ofendosh qytetarinë dursake, më mirë vritu vetveten, vrit vetveten ose jep llogari përpara. Sot i ka diu, mos është kjo një arsye që ju jeni tërhequr dhe nuk keni dalë në protestë siç bën shoqëria civile tani? Është më sigurt, më së e vërtetë. Është kjo një arsye. Është një tërheqje. Për detyrë në arsye, sepse në atë kohë kur ne dilshim sheshit e demonstroheshim atje, asnjë edhe nga partia ime, PD-ja, ka partia ime po them, nga ato shokët që shkonin në për Tiranë, qofshin edhe deputet, një pjesëtar familjen të nxirrte, ose dy. Pse? Se mos u lidhte se nuk është çështje partie ka çështje tjera, çështje ju. Shumë e drejtë. Po sot pse vjen ti? Shumë e drejtë. Pse të vi se zanguri e të thotë qytetaria Durrësake për shembull nuk është aktive ose është me një frekos, s'është e vërtet. Ne nuk jemi me një frekos, ne kemi kultur tamam evropiane. Do t'i bashkoni protestës nesër, se ka protestë nesër në orën 12, tek ora veneciane. Pa tjetër do t'i shkojmë. Shiko, ta sjarëm pak këtë punë, sepse është abuzum fa këtë drejtim. Shiko, këtu pushtetet din përfitojnë, sepse Hygoi i famshëm ka i shprehë shumë të bukur. Hygoi thotë që Parizienët janë i popull i mençur sepse din protestojnë dhe Parisi ka bërë revolucionet. Sepse disht protestosh për atë që duhet protestu dhe kjo është një gjë që duhet protestu. Por, qytetaria Durrësake ka një lloj proteste që është më shumë civile, është më shumë reagohet brenda për brenda, reagohet në komunitete, në familje, është një lloj, por mendoj që... Kjo nuk mjafton. Nuk mjafton sepse problematika është agravuar deri aty ku s'mam. Zoti Goreja, ngjitur me turën veneciane, tashmë është ndërtuar një rrugë, më saktë është hedhur beton për të improvisuar një rrugë ku do të kalojnë mjetet për të ndarë më pas në dy deg, siç është rruga që të çon për tek zona turistike dhe kjo që vjen lart në Kodërvil. Me vendim gjykate dhe me ligj, thon juristët, nuk lejohet të ndërtohet në një gjatësi apo perimetër prej 200 metrash larg nga një monument historik dhe arkeologjik. Ndërkohë që kjo është shumë afër, 20 metra larg. Historia, si e qëtoni ju? Historia Veljerës është një prallë urbane për mua. Nuk mund të themi që po bëjmë një mrekulli duke hedhur një vello betoni mbi rrugën ku ka kalu Cezari, Pompeji dhe me qindra mira njerëz të shquar të saj bote, që nuk jetojnë ma, po që janë pjesë e pandashme me historisë njerëzimit. Kjo është prallë urbane. Dhe këto rrugët janë mbi kalimet, në kalimet ka gjëra shumë të thjeshta që këto. Shëndërin. Këtu ka një problem, pra ne i them mos ta personalizojmë. Ore, këtu ka një problem, do merremi me konceptin, apo s'do merremi me konceptin? Do zbatojmë ligjin për arkeologjinë, apo nuk do zbatojmë ligjin për arkeologjinë. Çdo ligj që të zbatohet nuk duhet të ketë përjashtime. Po flasim për arkeologjinë. Hajde të marrim 4-5 kryetarët e bashkive sa kemi qenë. Kush ka vënë firmën mbi arkeologjinë dalin për gjigje atje. Kështu fillon. Kështu vendoset ligji, që njerëzit ta kuptojnë se një ditë vjen ndëshkimi. Dhe do të vi. Prej natës atyre që se duan do të vi një ditë shteti. Do vi një ditë ligji. Por mirë, këto monumente dhe kjo histori që u kërë pas. Ka pas i shpërje ime, ma thonë, të hajduti të ta gjej, po gjymi im nuk vje më mbënd. Dhe një dit, kur ne të ndërgjejsomi, do tjetë shumë vonë. Ne nuk do të shofim më me sy qytetin tonë.
Ne do t'i tregojmë botës, sepse jo vetëm që nuk e njohim historinë, jo që nuk e duam të shkuar, po s'kemi nxjerr as mësime nga historia, as mësime nga e shkuara. Dhe që nuk nxjerr mësime nga historia dhe nga e shkuara, meriton vetëm dëshkim. Shiko, unë do ta mbyllja me atë që thash në fillim. Çështja është shumë e thjeshtë. Jo se këto pushtetar, këto njerëz të kësaj periudhe, këtyre dukateve, jo se këto janë, po themi, janë të këqij dhe kanë dashme shkatru këtë qytet. Jo. Kjo është luftë e thjeshtë mes lobit ndërtimit, i cili ka potencial të jashtëzakonshëm monetar, dhe pushtetit i cili nuk i qëndron do të këti lobby, i cili bjen apo bëhet pjesë e këti lobby. Dhe këtu fillon problematika. Asnjëherë ne nuk do e zgjidhim dot, sepse gjirohen financa. Kjo fillon, jo ti je dakord, sepse kjo fillon me momentin kur ne do t'i vendosim para përgjegjësis ato të cilët e shkatruan këtë qytet. Në atë moment këtu do fillojë ndryshoj gjërat. Po nuk u bë ajo. Kjo është betejë ndërmjet makuterisë dhe ignorancës me vizionin. Në qoftë se ne, qytetarët, duhet u kishim shpjeguar, ose të ri që banoni sot në spital dhe në Portë Romane, mos kini urin për me ardhë drejt Durrësit. Se do vi Durrësit drejt jush. Pra në shpjeve tue do vi rruga, do vi energjia elektrike, do të vi ujë, dhe ti do ta kesh andër ma atë shpinë me oborë që kishe dikur. Dhe që e ke humbur e ke shitur për 5 lekë për t'ju afru qytetet. Pak utopike. Në qofë se ne do kishim punu për një civilizim modern dhe për një kulturë qytetare urbane, nuk do të ndodhë të kjo. Dhe kysh, pak të kërë kam qenë kryetar bashkia, kam tezën, Durrësi vjetër, plajë vjetër kanë maruar misionin e tyre. Hajde të mendojmë për Durrësin e ri dhe për plajën e ri. Kanë qenë projektet gati. Kanë një shumë gjëra gati. Por makuteria vën atë që se vën njerëzia. Einsteinin kur e pyetën, a ka një armë më të rrezikshme se bomba atomike që ke shpikur? Po, tha. Kush është? Ignoranca. Sepse nëse bomba atomike zhduk një qytet, ignoranca zhduk botën. Atëherë unë mund të them kështu që veprimi i këtyre njerëzve, duke filluar që nga Edi Rama, zotrit më smaqyur për politikë, po unë shfaq japat... Mos t'i personalizojmë gjërë. Mos t'i personalizojmë, sepse dhe e kalim... Jo, nuk dalë në atë rast, e kam me qesë një historikë. Dhe... Vanjush Dako, kërkojnë të hynë një histori në përmjet ndërtimit të Durrësit. Eshte e këta zoti Kalço. Njërzit e ardhur në Rishtazi, i duket ky bulevard, ky shesh, ose ky qytet, si diçka prallore, për ato, flas nga mali, ose nga fshatrat e thella, edhe ato bëjnë atë punën e tyre, bëjnë punën e tyre, por se këto të dy kërkojnë të hyjnë histori, vetëm mos të harrojmë. Ai shesh është ndërtu nga njerëzit e pasur të Durrësit, tregtarët e Durrësit, që njifen me emër. Në atë shesh, ka dhënë kontributin e vetë, nuk mund të me sa Napoleona Flori që pjitë është për atë kohë, i madhi Kristaq Rama, shtërgjyshi Edi Ramës, që ne e kemi vundje një, që aji veprim që po bënë, për një zhdako po shkataron atë djerës të shtërgjyshi tatë aty. Aji ka qenë një nga figurat e njohura të qytetari zhursake për patriotizmin, për lëvizjen e vetë patriotike. Një kohë kur për një zhdako e groposi, ashtu si që edha urdhën aji, për të fut një historie dhe për të thanë nesër, brezët që vinë, që këtë bulevard është sheshi Vanjush Dakos. Jap një shembul shumë interesantëm, shembul personal. Shikoja turistët që erdhen verë, sepse për fat vinë, kryesisht me këto kërçerët. Të gjithë me aparat fotografik, fotografonin rotondë, nuk fotografon të njëri sheshin, sepse sheshe si ato, e që shumë i bukur, e theksoj, e shumë i bukur. Në ato kanë edhe nuk, po atë rotondën me ato kolonat duke gjenë, atë fotografonin sepse për atë kishin ardhë këtu.
për atë, për amfiteatrin, dhe më dhëmë, kjo është turizmi, kjo është arkeologia, kjo është ardhmja, për shduket e ardhme. Edhe bulevardin, edhe bulevardin drektare po, e filmoj shumë. Po, sepse duan të gjërë që tregojnë, të gjërë identitet gjëra që si kanë parë gjëra të reja. Ati dhe duan ato sheshe moderne, naturisht që duan dhe këto, po duan ke qytete tjera në Shqipëri, ke qytete që ndoshta s'kan atë arkeologjin, nuk kanë zhvillimet dhe mund t'i bësh të lëndërtimesh, po jo këtu, Lambi, jo më këtu. Më falj, sheshi Durrësit modernisht, ky shesh që kemi sot? Shiko, kjo është çështje pastaj preferencë. Jo, jo, nuk është, nuk është preferencë. Ka që nga ana estetike, rrafë parë do tjetë funksional. Ka që nga ana estetike e vlerësojnë, sepse është gjë e bukur. Por duke bërë lidhje me Durrësin është si ai unë ta bëra krasimin. Si të veshësh një kostum modern me ngjyra me pantallona të gjëra, të veshësh një njeriu klasik, nuk shkon. Nuk them se nuk shkon. Ni do të thot dikush për shembull që ky i plotson kushtet, si më thon një bulevard evropian i tipit evropian siç e quajti edhe Rama, qytet evropian. Një kohë kur ti të pengohesh edhe mirë, ajo që ka bën me cilësinë e punimeve, me llojin e pllakave, me gjëra të tjera. Po, ajo pastaj çështja që çështja që duhet shikuar nga organet që si janë vendosur këto çka cilësi janë. Ajo çështje tjetër. Çështja është që ne nuk po rrojmë traditën, këtu është problemi. Nuk japim më të vlerë, mos i japim më të vlerë që se ka. Të flasësh për qytetin e Durrësit në fakt të ndëruar të rishikue, sigurisht që nuk mjafton një emision dhe gjithmonë kjo temë evokon edhe si diskutim, debat, ashtu edhe mendime, të cilat gjithmonë rrjedhin natyrshëm nga secili që mund të vinë në një studio televizive dhe të flasë për Durrësin si antik, ashtu edhe modern. Por në fakt në vitin 2015, kur erdhi me një program elektoral në krye të bashkisë, zoti Dako foli për Durrësin e vitit 2020. Në fakt për vizionin e tij personal për këtë Durrës, po a janë gati qytetarët e Durrësit ta pranojnë vizionin e tij personal, ndërkohë që kanë dhe vizionet e tyre për një Durrës, pse jo, të vjetër antik, arkeologjik, historik dhe modern për të rinjtë. Gjithsesi, është temë e cila do të zaurohet edhe në emisionet e tjera, sigurisht është shumë e mpret, çfarë më mbetet është falenderojt pranishmit që ishin të ftuar në studio për këtë temë për mbrëmjen e sotme. Zoti Mbashkim Kadiu, i cili është edhe kryetari i shoqatës për mbrojtjen e vlerave të qytetit të Durrësit, ishte kënaqësi që ju kishim në studio. Zoti Narcile Gorea, antar i kësaj shoqate, kënaqësi zoti Gorea për gjithçka tham në studio, si edhe zotin Lambi Kalço, gazetari i shuar i qytetit të Durrësit. Faleminderit zoti. Faleminderit, kënaqësia ishte jona. Ishte kënaqësi të ndëruar të rishikuese dhe për ne që e transmetuam dy rahun sonte për ju, rishikohemi në emisionet e tjera minuta kofshin.